Në shesh për qeveri teknike që do të realizoj zgjedhjet e lira të ndershme, është ky vendimi opozitës që u morë në protestën e organizuar për saj, kërkesës e kryetarit e Partisë Demokratike Lulzim Basha për të qëndruar në shesh dhe për të ulur këmkryq, ju përgjigjen dhe protestuesit. Jemi bashkuar për të marë një vendim të madh. Jemi mbledhur sot për të thënë ball më! Ose do të bëjmë zgjedhje të lira, ose zgjedhje nuk do të ketë! Nevojën për një qeveri teknike, Basha e shprehu edhe në një prononcim për Ora News. Dhe do ngrihemi bashkë vetëm me zgjedhje të tjera të ndershme, një qeveri teknike që i garanton ato. Basha tha se është gati që si kryeministër të sjellë ndryshimin e prekshëm për qytetarët. Unë jam gati! Jam gati t'i udhëheq në rrugën që na nxjerr nga ky kaos drejt ardhmes! Në shesh ishte edhe ish-kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha, i cili përpos thirrjeve të qytetarëve nuk mbajti fjalim. Në një deklaratë për Ora News, ish-kryeministri tha se sapo ka nisur revolucioni demokratik. Revolucioni demokratik filloi. Nuk ka forcë në botë që të rezistojë. Edhe njëherë e ftoi Edi Ramën të largohet një minutë më parë, të dorëzojë pushtetin dhe të niset drejt koshit të plerave të historisë. Partia Demokratike është vendosur në kërkesën për qeveri teknike, teksa organizatorët e protestës ngritën dhe çadrat përpara kryeministrisë. Përfaqësues të demokratëve dhe qytetarë vijojnë të qëndrojnë të ulur përpara godinës së kryeministrisë.